Kalimi me sukses në skanerin e trefish të vetingut nuk du të jetë më kusht për rritin e qmendur të, të pagave dhe përfitimeve të tjera për e theqin prokuror dhe gjyshtar. Pavarësish zbatimit të vetingu dhe të reformës në drecin në të tërsi, njëzit e drecis do të marin 4 dhe në 5 fish më të larta që nga dita kur kanë hyrë në fuqi ligji për statusin e gjyshtarve dhe prokurorve, konkretisht që nga muaj nëntor i vidi 2016. Me kërkesë të unionit të gjyçtarve, gjykata kushtetuese ka rëzuar kushtin e parashikuar në ligjin për status në gjyçtarve dhe prokurorve si pas të cilit kapitulli për rritin e pagave dhe përfitimet e tjera, do të zbatoj vetëm për gjyqtarë dhe prokurorë që ka me sukses vetingun. Konkretisht, kushtetuese ka rëzduar pikën 5 të nenit 169 të ligjit për statusin e prokurorëve dhe gjyqtarëve, duke detyruar qeverin që të paguaj njerëzit e drecis me paga 4 fish më të larta pa kaluar vetingun. Pjesa 2, kreo 3 këti ligjit për paga dhe për përfitimet të tjera, është izbatushën për magistratin i cili kalon me sukses procesin e rivlerësimit si që përcaktohet nga ligji për vlerësimin kalimtar të gjyqtarve dhe prokurorve në Republikën e Shqipëris. Pa vërsi shkësaj në asë një ras që më shpesë e një anar 2019, thuhej në pikën e shfuqizuar. Ndërka që si pas formullës të pashikuar në ligjin për statusin, paga një gjyqtar dhe prokurori shkon rreth 3.000 dolar në muaj. Duke logarit shtesat për vjetër si pune, përqindin për gjithdo për fëmi në në moshën 18 vjeqë, shtesën për 20% të pagës për delegim, vështirësit e të, të tjerë, Paga një gjyçtari dhe prokurori shkon rrëth 4.000 dolar në muaj, ndërsa kostoja vjetore për punojnësit e dresis shkon dhe në 25 milion dolar në vit. Me hyri në fuqit të vendimit të gjykatës kushtetuese, qeveria duhet të akordoj fond shtes për të paguar rrëth 800 prokuror dhe gjyçtar me paga që janë një ashtë realitetit ekonomikë shqiptar.